Jemi gati? Filloj me pytjen e parë. Tea? Tuna, ti ke dy çuna. Ata i ngjan më shumë burrit tënd apo ty? Tiani dhe Zeni në fakt janë një miks i imi edhe i Patrisit. Do të thoja që ndoshta Tiani i ngjan më shumë babit të tij. Për shumë nga ana e shumë tipareve, edhe ndoshta fizikisht. Nga shija, preferencat e tij edhe gjithçka, dhe Zeni ndoshta është pak më rebel, më çapkën, më këmbgulës si unë. Po fëmijët janë gjithmonë një miks i vërtet i prindve tyre. Tani, dikush e ngrej pak nga njëri prind, dikush nga tjetri. Po ti? Unë i ngjaj më shumë mamit. Kujt i ngjan ti? Mamit. Mamit i ngjan, do të thënë mamin e paske shumë bukur. Faleminderit. Ka ndonjë defekt që do doje shumë fëmijët mos të ta kishin marrë ty dhe babait? Në fakt jo, ndoshta gjithmonë e kam menduar edhe më herët para se të bëhesha mami. Si do ishte një verzion mashkulli ime? Kjo është pra. Dhe Zenin e shof që ka shumë tipare, shumë këmbgulës, shumë kur e do atë veten, e do atë veten, e do tani. Dhe unë jam kështu. Kështu që pak kam frikë për të në të ardhmen. Tiani është pak ma chill, më cool si babi ti, është më compromising, është nga babi ti, nga babi ka marrë shumë tipare. Me gjithatë, të dytë mund të them që janë një mix i mrekullueshëm i neve dyve. Shumë faleminderit që ke ardhur të rrëfesh një pjesë shumë intime dhe personale të jetës tënde në një program që pyetjet i ka për fëmijët, por në fakt ka syt kurioztar dhe veshët kurioz të gjithë shqiptarëve. Kështu që faleminderit që zgjodhe për të rrëfyer këtu.